Një ditë para zgjidhjeve për rektor dhe debateve të ndezura për këtë proces, kryeministri Rama u shpreh se qeveria dhe Partia Socialiste kanë qëndruar të distancuar nga ky proces, aq më pak të kenë një kandidat të preferuar apo të saktuar prej tyre. Kryeministri u shpreh se të zgjedhurin nga ky proces do të jenë njerëzit që do të shohin përpara transformimin e brendshëm të universitetit. Qeveria dhe partia më e madhe e koalicionit nuk kanë ndërhyrë në asnjë moment, dua ta konfirmoj këtu në këtë ditë heshtje zgjedhore për kandidatët, po jo për mua, drejt për gjithë. Nuk ka kandidat të Partisë Socialiste në asnjë nga garat që zhvillohen në të gjithë ruzullin e botës universitare shqiptare nesër. Edhe ministri i Arsimit Lindita Nikola vlerësoi këtë proces duke cilësuar si të parin ku politika nuk ndërhyri. Për rastin e kërcënimeve, ai u shpreh se drejtësia po merret me këtë rast. Drejtësia po vendos dhe kush guxoi të cënonte autoritetet e institucionet tonë të arsimit lart, po përgjigjen para drejtësisë. Por ajo që është rëndësishme për gjithë ne është të jemi edhe më të bashkuar për të vijuar garën, një garë demokratike dhe për ta finalizuar nesër me një proces të hapur, të pastër, të ndershëm, zgjedhor. Qëndrimet e kryeministit Rama dhe ministres Nikola u bën gjatë përurimit të pjesës së re të kampusit qendror të Universitetit Politeknik të Tiranës.